Se ti i sinqert, ka zënë pak sinqerisht. Nëse analizon... Se ta shë e punë në kry. Kjo është pak ma thellë. Kjo është qështë është pak ma thellë edhe kolë të bëj me periudën kohore kur jemi unë tavolin të negociatave. Albini fillimisht u qudit shumë kur Isa Mustafa insistoj me zgjidhi pari. O, e sa kena hek me këto tema. Albini, të përkujtu e tash, e këta shumë përdu një rikëthy. Albini u qudit, i tha, do më dhonë kuptimin që vetë vendosë si takon me zgjidhi pari, sepse është fitu se zgjidhive dhe nëse ka mundësi me... Aje qiti dire aty sa që nuk bëhet koalicioni heq nëse ne nuk zgjidhim të parët. Mirë, lëvizjave të vendose e bo një kompromisin e parë, urdra, zgjadhi pari. Ministria e punëve të brendshme. Ministria e punëve të brendshme. Hopi i dytë. Pra hopi i parë me zgjidhë pa tjetër ne. Hopi i dytë, Ministria e punëve të brendshme. Hopi i tretë, Agim Veliu, natë ministri. Vondi kur? Ja, po, vishë pak, kjo ka qenë plan për fillimit për LDK-t. Po. Për LDK-t. Tashë. E para, dikasteri i cili për vetëvendusin ka qenë vital për me luftu korupcionin. E qëtë Agim Veliu si kusht, kurse Isa Mustafa si menageri klaneve në LDK, se ajo është menageri klaneve në LDK, dhe më dhonë Isa Mustafa. Si kryetar është menageri klaneve, bile menageri klaneve shkon ma mirë se kryetar, tërmi, qka është ajnë në dëvërtim. Si menageri klaneve, ka po që kjo Agim Veliu, si njëri pe eksponentve matë fort në kryesi, ja ka qitë kusht. Ose a i më bo minister i punët brendshme, ose zbohet kjo punë heq. Ta shkurir dhe minister i punët brendshme... Se e pradu në Blirljau? Minister të punët brendshme? Minister të punët brendshme e pranuam... Se dyqysh edhe atëhere për qa vetën, se qatë gjatë këna diskutu për këtë varë punë, para se më bo qeveria, qatë shumë u përmen emri Agim Veliut, sa që në moment sa këtu më thu, po pse e pranuam? E pranum sepse nuk me ndum që mundet më bosh kaktari kryesor i prishës koalicionit. Që besoj që nuk... Unë nuk më besu që... Besnik Beslimi ka thonë që aji nuk ka qenë shkaktari kryesor. Shkaktar kryesor ka qenë Abdulla Hoti, për shkak se gjatë gjithë kohës ka qenë destruktiv. Jo, ndëgjo. Abdulla Hoti ka qenë pengus i proceseve të vendimorjeve në qeveri shumë të rëndësishme që i kemi pasë, po ma shumë mendoj që e ka bo fej një farloj protagonizmi apo... Pse qështash mujna me vlerësu që i ka pengu shumë që nuk është kryeministër, po që është zëvendës i Albinit, zëvendës kryeministër. Edhe këto nuk muj keme... Edhe ju keni boni veprim të njashëm, kër është zjedhë kryetari parlamentin, dhe të të pa e pyqle dykën, në atë rast ju e një zjedhur. Me votat kujtë, zëti Mirina? Me votat të deputetve, të vendit të votet, dhe të LDK-s, mirë po këni po kryme të si partije, por... Kur dy partë të kushtë të shpjallen kile tjetëre. Pse kile, pse më zvotoj me... Dhe pastaj, ju tërhoqët. Qërën e shtë sen shumë interesant. Isa Mustafa, kur ishte vloni, ka dalë për kryetar të kuvendit të Kosovës. Edhe Lëvizjave të vendosi nuk ja ka dhonë votat. Ka thonë, jo, nuk e votojmë Isa Mustafa. Mustafa, shumë isë, në tashë se një kom paspytë të një vëdhënja gjashë në akademikë. Profesor, Isa Mustafa në Lëvizjave të vendosin... Në neve, të shumë se bile na nuk him në koalicjën. Jo, kjo shumë rëndësishme për historinë. Lëvizjave të vendosin nuk e ka votu Isa Mustafa në për kur gjokë. Po, qëfar historie, ku e nga historie, ku merët historia me... Unë nuk e kom që durem kur për Isa Mustafa në për kur gjokë. Shumë dhe rani. Tash, jo, po, po, du me thonë që... Mirë, po, dëgjo, kur je i sinqert... Vesh më cilin se ka publiku. Dëgjo. Se nëse keni publiku, Glak. Kur je i sinqert, nuk ja e për votën. Thë u nuk ja e për votën edhe nuk je një nuk ja e për votën. E kështu me thonë që nga ka befasu, por ne i qumë durët, sepse nga përqenë kryetari me që jemë pejve të vendusis, në këtë ras Glauku, ju deshtet kryen veti, ju deshtet kryen veti, okej, jeni partija parë, si pas kushtetutës, ju ta kënë emri krye parlamentarit, LDK-ja nuk po pranën me bo partneritet koalicionit me vetë vendusin, e vetë vendusja me bloku parlamentin e Kosovës, ju e pa të provu me testu LDK-n, dhe LDK-ja nuk rënë atë grotsk. Glauku koronator i mirë, o më këthajnë të torë, për më përgjishnë pytjen, a e rëdzoj LDK-ja qeverin për mesakin Veliut, apo e rëdzoj Albin Kurti qeverin për mes... Kër a i dashti, për mesakin Veliut. Dhe më këthejme në gjasht e torë. Dëzhjo. Oratorje. Oratorje. Kusti kompliment. Unë
Po më nona që se tash mojë me folë kështu në kontekst politikës ditore, po mirë me shkaksin me gjithë dherit e maft thellë ku kanë fillu ato gjitha proceset politike. Unë të tregova, insistimi për me zgjedhi pari me çdo kusht ose prishet koalicioni. Këto janë koni dhimbje që janë koni qatë në kohë. MPB-ja pa tjetër, ose asë një ministri tjetër para MPB-s. Heq, asë financat, për cilat populli thoshte që LDK-ja një jetë, Abdullahoti bile, si ministri ma i sukseshëm që dhani një... Në këto kushtëzimet e LDK-s, ju veti... Pa mjel me foli, lirës pak të për fundes. Veti një kursu, ju. Glauki, veti një kursu në këto kushtëzimet e LDK-s. Nuk ka kursim këtu, nuk ka kursim. Pra shqyse keni qitë vijat kuqe, e keni pos partnerin e vetëm, kështu që kër e ki partnerin e vetëm... I lirë, me disa eufemizma, pe amnistu LDK-n ti. Êshtë e natyrshme që qëtë kushtë. Dëgjoj. Po, tendenca juaj që do të thotë LDK-ja është e zeza, LDK-ja e prishi shpresën e katrorë koalicionin e Ilirit. Ti fal ton notën, ndërsa mos marrja e asnjë lloj përgjegjësie. Ton notën mos më na lën me fulë Ilirit. Jo, po. Po koalicionin nuk po pranoni asnjë gram përgjegjësi me marr për këtë që ka ndodhur. Çush me marr përgjegjësi për lakmin e LDK-s? Qush me morën përgjithësi për lakmin e LDK-t? Po s'pat lakmi ato. Me thonë falë një popullë i Kosovës, se LDK-ja lakmën, me basë kërë ministri. Se me morën përgjithësi s'pe kuptu. A u morët vesh, a i ndotë rësore. A i bërë që vini LDK-s mos merë përgjithësi. Jo, ves me morën përgjithësi. Ja, lakmija jo, lakmija vetë vendosja i ka fitu zgjedhjet. Jo, këtu s'ko lakmija. Këtu s'ko lakmi, këtu ta ka dhonë populli për me konë kryeministër. Këtë rejtë ka pranu, edhe LDK-ja ka pranu, këtë subjektet tjera... Ja, LDK-s nuk ja ka dhonë për me konë kryeministër. E ka pranu, thashtë që ju e një partija për... LDK-ja kur nuk ishë marë vota qaqë, të kishë thonë prezidenti jonë është Hashim Thaçi, dhe na do të bojna koalicion me Ramush Haradinaj. Kur, harreje, asë 12% së në kishë marë. Nuk e dim që a kishë ndohë, kishë të marë.